Për shëndetje, mirëserdet në kanalin tim. Unë jam Eda dhe sot do t'ju tregoj 5 produkte high-end Sephora type që ju rekomandoj dhe 5 produkte drugstore të cilat ja vlen të shpenzosh lekët tuaja. Kështu që pa humbur kohë, le të fillojmë. Por, nëse është hera e parë në këtë kanal, apo keni parë disa video dhe nuk keni bërë akoma subscribe, klikoni butonin e kuq, bëni subscribe kanalit, gjithashtu edhe zilkën, për të marrë një notification sa herë unë postoj video të re, kështu që nuk do të humbisni asgjë nga këshillat apo videot fan që bëjmë në këtë kanal. Kështu që le të fillojmë tani. Kjo video është e frymëzuar nga videoja që bëri Regana, të cilën do ta linkoj tek description boxi. Ajo përmendi disa produkte shumë të mira për të cilat unë jam shumë dakord dhe u mundova që në videon time të mos përsëris të njëjtat produkte përveç një produkti që duhet patjetër ta përmendja edhe unë, sepse kam inputin tim dhe doja të shtoja edhe diçka, kështu që të gjithë produktet e tjera janë produkte që nuk janë përmendur tek Regana. Kështu që pasi të shihni këtë video, shkoni tek videoja e Regana sepse ka disa rekomandime të tjera shumë të vlefshme. Fillojmë me high-end, me më të shtrenjtat, dhe pastaj tek qershem vitor, ato drugstore që mund të kursejmë shumë dhe të blejmë produkte fantastike. Produkti parë që do të flasë është një nga produktet më interesante të make-upit, që është një palet. Dhe unë dua të përmend Tati Beauty Texture Neutrals Volume 1 Palette. Kjo është paleta e parë e Tati Beauty-t, si që shikoni është bërë pak pis, po Tati tha që e kam dizenjuar që të ndihet shumë e mirë në prekje, dhe edhe nëse bëhet pis, është pjesë e të bërit make-up, që produktet bëhen pis dhe është okej. Okay. Kjo është një paletë që ka një pasqyrë gjigande këtu, ka dhe 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 24 nuanca, ngjyra, shumë të bukura, paka shumë neutrale, por gjithashtu dhe guxuese, një të zezë matë fantastike, kemi një formulë të re paka shumë për botën e make-upit që sequin, matë me xixa, kemi glitterat fantastik që nuk i gjeni në asnjë lloj palete tjetër, me thënë të drejtën bën revolucion në fushën e make-upit. Është një paletë fantastike për kudo që është make-up artist, për kudo që koleksionon make-up. Nuk do thoja që është për njeriu e përditshëm, pasi kam bërë në stories në Instagram. Nëse s'më keni follow në Instagram, bëni follow më njëherë. Në story bëra një javë duke përdorur vetëm këtë paletën për të krijuar luke të ndryshme dhe për të krijuar një mendim të plot për këtë paletë. Është një paletë fantastike për luke glam dhe më shumë për në dark, ndërsa për luke të përditshme do dalin gjithmonë në të njëjtën ngjyrë. Ja u rekomandoj pa tjetër, nuk kushton shumë, në krahasim është paka shumë e të njëjtin çmim të Anastasia, dhe merrni 3 fishin e eyeshadow-ve apo të varietetit që sjell një paletë Anastasias. Dhe ka një pasqyrë gigante të cilën mund ta merrni kudo dhe s'keni nevojë për një pasqyrë tjetër. Kështu që kjo është një super paletë. Përgjithsisht produktet që unë rekomandoj nuk blin në Sephora, në fakt blin të gjitha online, por është shumë e thjeshtë, Tati Beauty sill në Shqipëri, edhe ua super rekomandoj. Kalojmë tek skincare. Doja të përmendja dy produkte. Produkti i parë është Larsi Bizantris. Bëri qik me make-up, sepse është Larës. Regana përmëndi tonikun e Bizantris, ju e dini, I love it. Unë përdor tonikun e Livandos, Regana with Hazelin, fantastik të gjithë tonikët e Bizantris. Dhe, për mos të ripërmëndur, doja të flisja për Larësin më të mirë në botë, që është Organic Cleansing Foam. Është në formë shkume, nuk të thanë lëkurën, ta lanë perfekte lëkurën, ta letë të butë dhe nuk le ato gjërat e çuditshme në fytyrë që duket sikur ka lënë hidratim apo sikur ta ka tharë. Kam folur pa fund, do pas dhe të flasë sepse ky është Larsi vetëm që përdor dhe ua super rekomandoj. Të gjitha produktet që unë po përmend nuk se janë super të shtrenjta, nuk po flasim Charlotte Tilbury, Tom Ford apo nuk e di, do të thënë brende që janë high-end. Këto janë brende thjesht që nuk janë drugstore, le ta themi kështu. Nuk janë drugstore, pra ka një çmim pak më të lartë se drugstore. Dhe një nga këto është ky Larës që unë përdor vetëm këtë dhe I love it. Produkti tjetër i skincare është ky toniku i Skin Code. Ky është Fortifying Tonic Lotion, thënë të drejtën me këtë titullin Fortifying, nuk e di çfarë kanë dashur të thonë, por është një tonik me acid, për çfarë acidi ka kjo? Ka acid glikolik. Ky është
një toner i cili ndihmon në eksfoliimin e lëkurës. Sot që është i përditshëm, unë nuk e përdor përditë, e përdor kur e shoh që lëkura ka krijuar si top dhe lëkure të vdekur në sipërfaqe dhe e kaloj në gjithë fytyrën. Kam shumë kohë, ndoshta nëse ndiqni në storyt e keni parë kur e kam marrë dhe jam këtu. Është një super produkt, ka çmimin e përgjithshëm të tonikëve dhe nëse e përdorni siç e përdor unë, pothuajse 3 herë, 4 herë në javë ose edhe më pak, në varësi të kohës, ka kohë që tani në verë nuk e kam përdorur. Është shumë i mirë, thot color free, fragrance free, për të gjitha tipet e lëkurës, shumë sensitive. Do thoya që është mjaft sensitive. Lëkura ime është e trash, mban çik produkt domethënë lëkurë dhe ky vërtet është shumë sensitiv, njësoj si edhe Larsi, kështu që do të funksionojë për të gjithë ju. Ua, super rekomandoj dhe është kështu. Produkti tjetër, high end, që ju rekomandoj janë gloset e Fenty Beauty-t. Në fakt, unë për çudi nuk kam vendosur një gloss. Nuk kam vendosur një gloss të Fenty Beauty-t, por le ta rregullojmë tani. Unë kam të vendosur të Pixit, një 2-3 glosset të ndryshme. Do të vendos të Fenty-t që është Fenty Glow originali, pra do të thënë i parë që ka dalë, dhe shikoni pak ndryshimin. Unë këtu jam me një gloss normal, kam një orë të saj që e kam vendosur, marim pak fare këtu, edhe... Unë e vendos gjithon këtu të edhe kjufit të vo, sepse kryon këtë shkëllqimin, dhe voila, buzët duken shumë më të plota. I love it. Tani, një anë negative që këto kanë, nuk e di pse fillojnë edhe ndjerin produkt dhe fillojnë e bëhen pis. Kjo është i pari që kam pasur, Fasi, ngjyra roz, fantastika të dy. Do doja të kisha më shumë ngjyra, but in the future. Kam ca anë negative, do me thëmë, fillojnë edhe tentojnë të futen vërnda në gojë, kështu që unë lyej vetëm perimetrin. Dhe bëjmë pis, nuk e kuptoj pse them të drejtën. Por, për çfarë do lojgje tjetër, janë fantastik. Ka një aromë shumë të mirë, zbusin buzët, pra funksionën dhe si libal, nuk është thjesht një gloss që duket bukur. Gjyrat janë fantastike, i shkojnë gjdo kujt, do me thënë gjdo kujt që kushto që jeni, çfarë do lojnë gjyre të përqeni, këto glosset do të bëjnë për ju. Edhe i gjeni tek Sephora, tek faqe që sjellin do me thënë në Shqipëri sigurisht, dhe janë të preferuarit e mija, të preferuarit e këdo që ka qef glosat, kështu që këto ja super, super vlejnë. Nëse doni të zgjidhni njërin, nëse keni një nënton të ftohtë, ju pëlqejnë gjyrat roz tek buzët, merrni Fasi. Nëse nuk e dini këtë merrni, merrni Fenty Glow, originali është the best one. Atëherë, kalojmë tek produkti i fundit, right? 1, 2, 3, 4, 5, ok. Produkti i fundit që doja të përmendja, që thashë që njëri mund të ishte njësoj si rekomandimi të Reganës, dhe nuk mund të mos e rekomandoja dhe unë, janë qerpikët e Regana Lashes, Regana Beauty Shop. Unë kam këtu, mos ka bëfësha më duket janë të gjitha stilet, This is Mermaid, stili ri, kemi Fairy, stili i ri, fantastik, kemi Bride, që ka qenë limited edition, Moon Child, still në mund të blini, dhe Crystal, që më duket janë low stock, apo ka qenë limited edition. Anyway, të gjithë qërpikët janë fantastik, dhe qëfar doja të shtoja unë, është dhe aplikuesi i Regana Beauty. Më duket se Regana nuk e përmëndi, right? Aplikuesi është kë këtu, është pak pise, kemi përdorë normalisht, dhe duket në këtë formë. Tani, kë është një produkt fantastik. Nuk është shumë i shtrenjtë, por do thoja që ja vlen të blihen bashk me qerpikët dhe do t'ju bëj vendosjen e qerpikëve shumë, shumë më të thjeshtë. Nëse keni filluar të vendosni qerpik, apo keni provuar, t'i vendosni me piskatore, e bën të ndihet pak e rrezikshme, të duket sikur do i këpusësh, edhe është një anxiety që nuk e duam, ndërsa me aplikuesin, këto për shembull këtu janë Mermaid, dhe me aplikuesin i kap në këtë form dhe nuk ke frikë se qërpikët do të prishen, do të këputen, thjet, do më thënë absolutisht, dhe bën shumë të thjesht vendosjen e qërpikëve dhe kapjen e cepave. Tani, unë do doja t'i kisha vë një palë sot, por u kujtova që nuk kam ngjitës dhe më do të blej një ngjitës qërpikës, kështu që për fat të keq nuk arrita t'i vendos dot sot, se nuk u kujtova, dhe po kaloja dietë krosmani dhe isha kështu, çfarë më duhet, çfarë më duhet, nuk u kujtova fare që më duhej ngjitësi qërpikëve.
Do të marrë të të katrisë që është shumë i mirë. Mund të ishte tek ato që janë vlen nga drugstore, por mos ka bosha Regana e përmendi ose nëse se ka përmendur, e kemi përmendur shumë. Siç e dini dhe ju që i keni provuar, që pikët e Reganës janë cualitet fantastik, cualitet the highest end, domethënë që you can have. Janë silk, janë material shumë i butë, shumë i lehtë në sy, janë 3D, pra ti kur e she, nuk është një vi kështu. Ka qërpik që janë në të gjitha format, tamam si që ka syri, kanë volumë, edhe mund t'je aplikosh derisa të duash ti, si pas ku ti thot 15 deri në 20 përdorime, por unë kam këto brajdet, që si që shikoni dhe kutia është pak e lodhur e shkreta, i kam prej një viti e ca që i përdor dhe janë të reja si molla. Tutsu? Jo? Okej. Ua super rekomandoj. Të gjitha produktet të cilat kanë një website apo një faqe në Instagram, do t'ua vendos tek description boxi për të kontaktuar këdo produkt që doni të shikoni, të merrni informacion. Okej, next, kalojmë tek produktet drugstore. Më shkruani te komentet një produkt, të paktën një produkt nga drugstore që ju pëlqeni, që e adhuroni, që ju shërben, që ka zëvendësuar një produkt high end, diçka që kushton shumë, dhe le të ndihmojmë njëra tjetrën me rekomandime fantastike. Okej, ja ku janë 5 produktet e mia që mendoj që janë super vlen. Fillojmë me një nga produktet më të rëndësishme për një vajzë me lëkurë të thatë, dhe është pudra. Tani, e di që shumë nga ju kërkoni loose powder nga drugstore. Unë nuk merrem me loose powder se kam lëkurë të thatë dhe loose powder zakonisht më thanë edhe më tepër lëkurën. Por një pudër fantastike drugstore për lëkura të thata, që do të fiksoj make-upin, do të fiksoj korrektorin, nuk do ta errësoj lëkurën se nganjëherë pudrat e errësojnë. Nuk do të krijoj ato rrudhat, nuk do ta thaj lëkurën, nuk do të ndaj korrektorin, foundationin nëpërmjet pudrës ta çaj. Është kjo super pudra këtu e Wet n Wild Pressed Powder Photo Focus. Tani, kjo, nga që është drugstore, normalisht të gjëra ndodhin, ka pak u shprishur, kjo do t'jeti dyti ose i treti kuti që unë blej dhe e përdorëdhere me Linda. Është sigurisht dhe për lëkura mikse, lëkura normale, ndoshta jo për lëkura të ndyrshme, po për gjithë të tjeret mund t'a përdorni. Nuk kam se çfarë ju bëj swatch, por më pëlqen shumë. Dhe si që shikoni, kur i them që është dhe treta, ja, e kemi përdorë dhe i në fund. Fantastike, shumë e lirë, e gjeni tek standat e Wet n Wildit, ose tek Whaley, për ka dhe tek Joanna dhe të dyqanat të ndryshme që kanë produktet e Wet n Wild. Ja, super vlen. Linja fotofokus ja vlen e gjitha, po doja të theksoja një pudër, se di që shumë veta kërkojnë pudër. Në bas pudrës, kalojnë tek foundationi. Foundationi im, i preferuar, është një drugstore dhe s'po gjej akoma dyqan fizik që është në Shqipëri dhe është Makeup Revolution Conceal and Hydrate. Tani është dhe linja Conceal and Define, ajo që është matë, nuk e kam provuar, me siguri nuk do më pëlqej se është matë, por ndoshta dikujt i pëlqen. Bërinamin, prandaj patëm mundësinë që të kishim dhe versionin hidratues. Conceal and Hydrate vjen në këtë formë, me pump, edhe është qelq, nuk e di, më pëlqen shumë, hidratues, e kam mbaruar deri në fund. Është mbuluese, por e hollë. Do me thënë, zakonisht mbuluese janë mjaftë të trasha, por kjo është mjaftë e hollë, si ujore, mbulon me full coverage dhe është shumë e lehtë në fytyrë. E adhuroj, nuk bëhet matë, ngellet me një shkëlqim natural, duket si lëkur. E preferoj, I love it, I love it, I love it, duhet të blej të tjera pa tjetër. Di çfarë kam bërë? Ne duke marrë kështu. Kur më duhet të mbulej puçrat, marr këtë pak kështu mundohem. Do filloj pastaj të fus ato cotton pads, jo, ato kunjat e pambukut, ta përdor deri në fund. Një produkt që jam e sigurt që shumë nga ju e dini gja, por le ta përmendim, janë maskarat e Essence. Unë tani kam këtu, dhe vetëm këtë versionin, kjo është I Love Extreme ngjyra rozë. Nuk do thoja që kjo është my favorite e Essence, po përgjithsisht, të gjitha maskarat e Essence janë super maskara, do me thënë zgjasin shumë, i japin volum, japin gjatësi, janë të zeze, çfarë do që të doni ju, ka shumë opsione tek Essence dhe janë shumë të lira. Nuk kam vendosur këtë maskara sot, kam vendosur një të Pixit, por mendoj që kjo është, më thënë, firma Essence është the best për maskara, du t'i përvoni pa tjetër. Dhe një produkti i para fundit është një eyeliner, kjo është L'Oreal, oh my god. Okej, dojë të tregoja eyelinerat e Avonit, po kam marrë këtë të L'Oreal-it, gjithsesi eyelinerat e në gjithë njësojë, por, okej, kë nuk shkruan.
kam baruar. Unë s'para përdor eyeliner, kështu që i mbaj, më koleksionohen ndër vite, jo ndër vite me vërtet, dhe i përdor edhe një herë më shumë kur më duhet, për look, për ta ndryshuar lookun. Dhe do të thoja të tavonit, dhe ky L'Oréal-i është mirë, po ky kushton shtrenjtë, ato tavonit kushtojnë më lirë, dhe të Flormarit, por nuk kisha këtu. Pra, eyelinerat e Flormarit dhe të Avonit janë shumë të mirë. Gjithashtu dhe maskarat e Avonit janë shumë të mira, por thashë të bëjmë diçka ndryshe se këtë keni dëgjuar gja. Eyelinerat këto të dyja, ky L'Oréal-it, ne, thjesht na e mora gabimisht. Dhe produkti i fundit është një gloss. Tani un kam këtë glossin e Essence Shine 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 What Look Lip Gloss, por kam parë që ka versione të ndryshme dhe disa i ngjajnë dhe Fenty Gloss që kam vendosur, the Fenty Glow. Ky këtu i te i dukshmi është pasqyr dhe unë do ta vendos si për glossi që kam gja. Edhe më pëlqen shumë edhe se si e ka spongjin. Ja ta vendosim këtë dhe shikoni buzët si kam. Dallohet që u bë edhe më pasqyr se kaq. Okej, kjo që u bë pis, unë e pastër këtu te dora para se ta fus përsëri në kuti, që të mos bëhet pis. Ka një aromë shumë të lehtë, tipik bubble, lulleshtrydhe, I don't know. Tjetër, to un kam vetëm versionet e dukshëm, kështu që vendoset mbi çfarë do lloj gjëje që të doni. Më pëlqen shumë, ka një ndjesi të butë. Gjithë gjë super kjo dhe është një lip gloss drugstore që bleni tek të gjitha standat e Essence, tek Rossmann, tek Joanna, ja super vlen. Besoj edhe për kozmetika të ndryshme Essence po vjen, kështu që super, super, super. Në regull, dhe këto ishin të gjitha produktet. Uroj t'ju ketë pëlqyer edhe të keni marrë disa ide më shumë. Si që thash, mos harroni të vendosni rekomandimet tuaja. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like. Dhe nëse keni ndonjë kërkesë për video që doni të shikoni në kanal, ju lutem lejeni të komentet post. Ju po fort edhe shihemi në videon tjetër. Mua!